A është udhëtimi në kohë i mundur? Pyetja vazhdon të kërkojë përgjigje sa i takon aplikimit praktik të teorive të fizikës. Sidoqoftë, një avion i United Airlines bëri diçka të ngjashme, dhe pse nuk ishte eksaktësisht një udhëtim në kohë. Avioni u nis nga kryeqyteti i Koresë së Jugut, Seuli, në 2023 dhe udhëtoi përmes kohës, duke ulur në Shtetet e Bashkuara në 2022. Pasagjerët e avionit teknikisht udhëtuan një ditë në të kaluarën për shkak të lëvizjes së tyre në zonat kohore. Ata hipën në bord 29 minuta nga hyrja e 1 janarit 2023 në aeroportin ndërkombëtar Incheon. Për avioni ul në San Francisco në orën 17:01 të së shtunës, më 31 dhjetor 2022. Avioni hyri në një zonë që është më pak se 23 orë para kohës kryesore, duke u nisur nga Azia për në Amerikë, zonë e cila rritet, teksa mjeti fluturues vazhdon udhëtimin e tij. Ai ishte ende në 2023 në orën 14:43 të ditës së shtunë, me orën braziliane, pasi kishte qëndruar në ajër për 2 orë 13 minuta. Më pas, Boeingu kaloi të ashtëquajturën vija e datës, që është 180 gradë nga meridiani i Greenwichit dhe pasagjerët u transportuan sërish në 2022. Fluturimi zgjati nëntor dhe 46 minuta në total.